Afërdita e duroi dhunën fizike për 8 vjet, madje 2 herë iku nga shtëpia, po sa herë që kthehej, bashorti bëhej akoma më i dhunshëm. Ishte e shtatzan me fëmijën e dytë, kur ai e godiste atë dhe fëmijën e madh. Aty nuk duroi më dhe e denoncoi në polici bashortin dhe u divorcuan. Por nisi këtu një tjetër kalvar vuajtjesh, sepse kur doli nga ai nga burgu, e dëboi nga shtëpia dhe mbeti rrugëve pastre dhe me dy fëmijë të mitur. Unë kam pasur dhunë fizike, gjë që kaloi dhe tek vajza e madhe. Në kohën që dhuna kaloi dhe tek vajza e madhe, unë aty thash stop, nuk tek fëmit nuk lejoj askënd. Unë kam 1 vit e gjysë që kam hedhur procesin ndarje pasurie dhe jam akoma në një garzonjera, një gjysëm dhome, me dy vajza me qëra. Dhe shpim akoma nuk kanë marrë një zgjidhje. Afërdita thotë se policia nuk është shumë aktive në ndalimin e kësaj dhune brenda familjeve, thjesht paraqitet në banesë, thotë mos bëni kështu dhe ashtu, dhe nuk e ndjek më gjatë dhunën që thellohet më tej, ndaj ajo është shumë e friksuar për jetën e saj. Ai është hera tretë që futet brenda. Nuk është hera parë. Më thënë futet hera tretë për të njëjtën gjë. Ai thotë vetëm po s'dola, më sikur si ta kuptojmë këtë fjalë vetëm po nuk dola unë. Më thonë, ti që më fute brënda mua, do e pësosh ndryshe. Kush është jeta? Më thonë, a i shkon brënda vetëm nga frika dhe nga ajo që pritë kjo do dali, a i pijen e ka, nuk e lë. A vërtita thotë se di mjaft gjarit të tjera shumë erë më kejse sa jeta e sajnë, da i bën thirje grave dhe vajzave të mos heshtin e të mos durojnë, mos të fshejnë thunën, por të denoncojnë me guxim, edhe pse urdhrat e mbrojtjes nuk zbatohet sa duen, edhe pse gjyqet zvariten, por në fund ato do të fitojnë dinjitetin. Askush nuk duhet t'ia fali as një dit, as jetën askujt. Jeta është e imja, jeta është e gjdo kujt e vetja dhe njerë jetohet. Duhet të ecim për pare së ndryshe, është gjunaf të ahun bështjetën në këtë ko, sepse nuk jam vetëm unë, janë shumë. Streza për gra dhe vajza të dhunuara, ku aktivizohet pedagogia dhe psikologia Marcela Almuça, ka ndihmuar në disa vjet mbi 1000 zonja të dhunuara, të cilat mesatarisht tregojnë dhunën pas afro 10 apo 15 vitesh që e durojnë. Ajo është pjesë e një rrjeti organizatash që japin ndihmë dhe afogativ falas viktimave të dhunës në familje, të cilat, siç thotë ajo, shtohen nga viti në vit. Dhe ne kemi vetëm në 10 mujorin e parë, po themi të këtij viti, pra deri në fund të tetorit kemi 4032 raste të raportuara, që e thon kjo nuk është një shifër, po themi e vogël, jo. Dhe nga këto 4032 raste ne shikojmë që vetëm 60% e tyre e kanë çuar më tej, po themi, situatën e tyre të dhunës, pra kanë kërkuar një urdhër mbrojtje apo kanë kërkuar mbrojtje të mëtejshme. Pjesa tjetër janë kthyer mbrapsh, kanë hequr dorë, janë, po themi, pikpyetje të mëdha që ne si profesionist, po them, përpiqemi të japim përgjigje. Një vit më parë u vran 20 gra dhe vajza nga dhuna në familje, ndërsa si vjet janë vrarë 17 viktima. Për të parandaluar këto krime, thotë zonja Almuça, pushteti vendor ka me ligj një rol kryesor që nuk po e kryen. Ne momentalisht flasim nga 61 bashki që kemi në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, vetëm 39 prej tyre kanë krijuar atë që ne e njohim si mekanizmi i koordinuar referimit të rasteve të dhunës në familje, i cili nuk është as më shumë dhe as më pak, po janë disa aktorë të rëndësishëm në nivel vendor, të cilët bëhen bashkë për identifikimin dhe referimin e rasteve të dhunës në familje. Ndërsa kujdesi për nënat është i pakët, mbrojtja dhe kujdesi për fëmijët e këtyre prindërve është akoma edhe më i pakët. Ndërkohë janë afro gjysma e bashkive që nuk ngrejnë struktura dhe nuk ndajnë as fonde për shërbim mëse të domosdoshëm për familjet shqiptare në krizë. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.